Do tani së këtë video me një email pak si të gjatë, i cili më ka ardhur nga një zonjë nga Anglia. Ajo më shkruan: kam kënaqësi të shikoj videot e tua në celularin e një shoqe time. Unë ju falenderoj. Kam një hall të madh. Dua të më ndihmosh se jeta ime ka marrë tat pjetën. Jetoj në Angli, jam nga Skarancë qyteti. Zonja nuk shkruan as emrin, madje. Halli më ka zënë me burin dhe prindrit e burit. Kam 3 vjet e martuar dhe kam një djalë 1 vjeç e gjysmë. Buri im punon në ndërtim, kurse unë jam ndihmës edukatore në një kopsht. Kam mbaruar gjimnazin në qytetin e saj dhe dija mirë anglisht dhe kjo më ndihmoi të bëja një kurs 2 vjeçar dhe tani jam me punë shumë mirë. Buri im është nga Veriu. E thot qytetin, po s'ka rëndësi. Ne u martuam me mblesëri. Nga gjendja ekonomike familja ime nuk është dhe kaq e mirë. Qikur kam marrëdhur këtu në Angli, ngrihem që në orën 5:30 dhe me vrap zbres 2 kate më poshtë ku jetojnë prindrit e burit dhe u bëj kafen para se ata të shkojnë në punë. Duhet të jenë të rinj, derisa shkojnë në punë. Më pas vi në shtëpi dhe i bëj kafen burit dhe bëj punë të shtëpisë e më pas nisim në punë. Djalin e qoj në qerde që e kam afër punës. Të gjithë rrogën ne e dorëzojmë të prindrit e burit dhe ata vendosin se sa para duhet të argjojmë dhe çfarë do blejmë. Kam kunatin pa punë dhe duhet që nga parat tona të ndajmë një pjesë të parave dhe për të. Unë nuk shikoj pound me sy. Buri im është i ashpër me mua për para prindërve dhe kur nuk dalim shëtitje dhe se kemi shumë parqe afër shtëpisë. Unë jam kthyer në sklave. Nuk blej dot një rob pa biseduar me familjarët e burit. Këta të burit, do të thotë familja e burit, janë shumë besimtar dhe më detyrojnë dhe mua të bëj si ata. Tani një patë. Ndoshta është e turp të them se ne vazhdojmë të hamë në sofër të gjithë bashk, gjë që u çuditë se në shtëpinë tonë hamë në tavolinë. Çdo shtëpi ka traditat e saj, nuk është ndonjë gjë që të hash në sofër. Kjo nuk përbën problem. Mbazite merrem me punën e shtëpisë dhe një herë në javë shkojmë në supermarket si familje për të bler ato që na duhen të gjithë për gjithë javën. Dhe kur afrohemi në krevat, për herë unë ndihem e pakënaqur. Ai mendon për veten dhe mendjen ka të blej vetëm varse floriri për veten, të bëj tatuazhe, ndërsa unë nuk mund të luaj as flokët në parukeri, por vetëm në shtëpi. Dhe kur duhet të pres flokët, vendos vjera ime. Unë nuk kundërshtoj për asgjë që thuhet në shtëpi dhe flas shumë pak. Nuk kam asnjë rrjet social dhe çdo gjë e shikoj nga celulari i shoqes. Kam një celular të thjesht, fare sa për të folur. Dhe me shoqe që kam nga lagja, nga qyteti, takojmi vetëm një herë në vit për të pirë një kafe 10 minuta. Po plas, nuk di kujt i qahem. Nuk guxoj t'i them prindërve të mi që jam në këtë gjendje, sepse kam dhe një motër të divorcuar dhe të kthyer në shtëpi. Unë ri e qaj me vete dhe nuk guxoj të flas. Këtë email po ta nis nga adresa një shoqe së punës që është indiane. Buri e ka mendje vetëm të mbledh lek dhe të mburet për një makinë të shtrenjtë që ka blerë. Më flet ashpër dhe kur nuk më thot një fjalë të mirë. Me prindit e mi flas një herë në muaj, një herë në 2 muaj dhe vetëm pak minuta. Nuk dua t'i mërzis. Kam shumë qejf që të vete një herë të shikoj detin. Gjithmonë e kam dashur detin dhe nuk e kemi shumë largë, rreth 20 minuta me makinë. Kemi makinë, po që dua. Disa herë kam menduar të iki, po ku të shkoj. Kam menduar të vras dhe veten. Unë jam vetëm një fantazm që lëviz kot në këtë botë. Nuk di çfarë të bëj, të lutem një përgjigje, ma niste ky email.
Sa një mua më vjen keq që ndodhesh në këtë pozicion, bllokuar. Por situata është shqetësuese, kështu siç ju e përshkruani. E para, ju keni bërë një kompromis me veten tuaj kur menduat të martoheshit, kur u bë njohja. Unë nuk e di rrethanat familjare, se cilat janë, se si të detyruan, si ta mbushën mendjen apo si doje ti. Por nuk mendoj që ju të keni menduar që do të shkonit në Angli dhe do pinit çaj me mbretëreshën pas diteve. Sigurisht do shkonit për punë, për të jetuar. Nuk e di se si ka ndodhur kjo. Dhe nuk është një këshill ose një sugjerim që mund të jap se si ta kapërceni këtë. Janë shumë gjëra. Sërse është një problem. Aty ka gjëra të cilat ju i keni pranuar para se të martoheshit dhe tani thotë si t'ja bëj. Ajo që më çuditë është se ju kërkoni shumë pak nga jeta kur më thoni unë dua një shëtitje pranë detit. Gjëja më normale. Ju keni nevojë për një fjalë të mirë. Keni nevojë për një përkëdhelje. Keni nevojë për respekt. Keni nevojë të trajtojnë mirë. Keni nevojë të ndiheni njëri. Por këto pyetje ju nuk i bët atë ditë që erdhi mblesja apo mblesjet. Dhe është e çuditshme se ju vini nga një familje tjetër dhe filloni të krahasoni me familjen që gjeni. Nëse vendimi juaj do të ishte ato ditë të para, kur ju gjendet në atë situatë, në atë familje, të kishit reaguar. Sot është e vështirë, po jo se nuk ka zgjidhje. Dhe mos harroni se ne jemi njerëz dhe kemi një jetë, dhe si të thuash, po e banalizoj pak, jemi një përdorimsh, nuk kemi jetë të dytë. Dhe duhet ta gëzojmë atë që na i dhan të tjerët. Por jo ta lëmë të na shkelin të tjerët jetën tonë. Ajo që ndërlikon është edhe se ju nuk mund të shkoni dot të bëni një terapi psikologjike apo të një psychologic coach, që të dini se si të lëvizni në këtë situatë. Ajo që unë mendoj është se ju jeni ai personi që duhet të merrni vendime. Dhe një nga shkaqet kryesore që ju e përmendni, keni vetëm një shoqë që takoni dhe atë një herë në vit për një kafe dhe 10 minuta. Juve u duhet në këtë moment një njeri që të pres rrufet tuaja, atë ngarkesën tuaj, pra të ri, të dëgjoj ato që ju thoni, pra të flisni dhe të shprehni ato që doni. Nuk e di se si do ta gjeni dhe ku do ta gjeni këtë. Është e vështirë në kushtet në të cilat ju jeni. Por mendoj që ju mund t'i afroni bashkëshortit tuaj. Nuk e di se si ku i ka i pikat e dobta. Dhe do ta bëni këtë duke e mburur atë. Në familje po e po. Dhe të gjithë ata që vinë, duke e lavdëruar, duke e ngritur në qiell për aftësitë e tij, për zgjuarsinë e tij, për ato që ai bën. S'ka rëndësi në të pëlqen apo jo që ai, më fal, blen varse apo do të mburret me makinën e tij. Prap, ju duhet të tregoni që çmendeni për këto që ai bën. Pra, është ai që ju keni ndëruar, duke parë që buri juaj është një idull në sy tuaj dhe familjarët nuk kanë se ç'bëjnë. Do të kthejnë mendim, por duhet së pari të fitoni burin tuaj me çdo lloj mënyre. Femrat kanë mundësi dhe hiret e tyre për t'ia prishur mendjen burit. Nuk e di. Duhet të filloni të punoni me burin në fillim. Në qofë se aji ju kryon kushte dhe rethana të atila që ju të shpreheni, por me kujdes.
mos flisni asgjë të keqe për prindrit e ti, se shikoj që është një familje shumë e lidhur. Ju do të flisni për atë dhe dal nga dal të filloni të merrni lirin tuaj nga ai në vratë të parë. Si me të qeshura, nuk e di si do t'i thoni, edhe për të bërë një shëtitje buzdetit që zota marrë vesh njëri, të bëjmë një aventur, të bëjmë një kështu, të bëjmë një ashtu. Pra, ju do ja stisni atë, duke mos folur. Tjetër nuk e di çfarë dëshira ke. Ndoshta ai kujton se ju jeni i kënaqur. Duke mos shprehur asgjë si do ta marrë vesh ai. Pra, u del si detyrë të punoni shumë me burin tuaj. Një këshill që unë doja të thosha është që dal nga dal ju duhet të filloni të qeshni nëse nuk qeshni. Nga këto që më përshkruan vetë fjala e qeshur nuk bie gjikundi, por duhet të filloni të qeshni. Si do filloni të qeshni? Ka shumë mënyra. Unë do të jap një të thjesht. Në për kancelari, në Shqipëri, po dhe në Anglisë besoj të mos ketë, janë ca letra të vogla me ngjyra, me një ngjitës të vogël, që ne vendosim në për libra për të na kujtuar diçka, ku kemi lexuar, ku kemi lënë, ose për të na kujtuar diçka. Të tilla letra, do të blini një pako të vogël, me një ngjyrë caktuar, s'ka rëndësi e verdhë, e shile, e kuqe, blu, nuk ka rëndësi. Por këtë bllokun e vogël me këto letra, do filloni të ngjisni kudo që ju shkoni shpesh. Te portofoli, te çanta juaj, te pasqyra, që kriheni, te dera frigoriferit, te lavatriçja, te dollapet, do të thënë, gjithandej pa i thënë burrit sepse i keni vendosur. Se fëmija është i vogël, më thatë një vjeç e gjysmë. Pra, vendoseni kudo me çfarë qëllimi. Në çast që ju i shikoni ose e shikoni atë letër, do filloni të qeshni pak, po pak fare. Që këtë e kam vënë për të më kujtuar që unë të qesh. Sa më shpesh të filloni të qeshni, aq më mirë do të jetë për ju. Kjo është një këshill shumë e thjeshtë, por ajo që u thash është të filloni të merreni me burrin tuaj. Dhe nuk ka rrugë tjetër, për momentin unë nuk ju këshilloj gjë tjetër. Nëse ju mund të merreni dhe masa ekstreme, është drejta juaj, është jeta juaj, mund të doni të largoheni, të divorcoheni, por nuk besoj se është në këtë gjendje, pavarësisht se ju e tregoni si diçka të rëndë, unë mendoj që kemi shpresën për ta përpunuar burin, sidomos pastaj familjen e tij. Nëse ju keni arritur të merrni pavarësinë, nga burri juaj, pavarësinë nga vjerit e vjera, e merrni shumë kollaj. Unë të falenderoj që më drejtuat mua, kaq mund të them mbi këto që më shkruan. Nëse do të shkonit në terapi, gjëra do të ndryshojnë shumë shpejt. Nëse keni mundësi, baheni. Por, këto mund të them. Ju falenderoj dhe mirë takofshim.